Mërzitë, thash, më thoqe, që se ka pa babën, dhe im të ka krejtë edhe, po krenarinë e ka ma të madhe, se e din që është hala është të luftu për vendin e vetë. Edhe nëse në herë lypët me luftu, ti duhesh me shku. O, kjo tokë është lanë me gjak. Është lanë me gjak. Gjithë ata bashkëluftëtarë që sot janë të ngu. Nuk është kjo bre kurgjo, nuk është naj tragjedi. Pse presidenti thotë që se ka pa babën? Se në luftë shumë shokë tonë, janë varrosë se kemi pa, shumë shokë tonë, ju ka vra djali, ju ka vra baba, se ka pa. Aja kon të luftu, ju ka vra baba atje, ja varrosë edhe baba ki mas luftës, a shku të vorri babës. Për një luftëtar këto janë gjona shumë normale. Mu vje keq, që së kote e vje keq, po në atë aspektin e luftëtarit, kjo duhet më kështu si kur gjë, proces. Në ka ndodhë shumë bashkëluftëtarëve presidentit e Kadrijës e Bësës Jakupe, Calit e Rexhës e krejtve. Ju ka ndodhë, jo, ju ka vra baba, ju ka vra gruja, ju ka vra fëmija, ajo varros, ky ka qëllu vijat frontit edhe, edhe kjo është luft, luft, edhe pak përfundon, vdesin, vdes edhe nona dhe baba, se shes, për një luftëtar është e pritshme kjo që i ndodhë dhe është e dhimbshme, po e përballueshme për ata, se ideali, kur e ki idealin e fort, nuk mërzitet Hashim Thaçi, që se ka pa babën, dhe im të ka krejtë edhe, po krenarinë e ka ma të madhe, se e din që është hala është të luftu për vendin e vetë. Unë e tregova që shka kom dëgju në shpi, si 14 vjeç, çfarë muhabeti kom dëgju. Tash unë nuk thom që mi ju thanë edhe sotit, sot mi ju fol rreth mësimit, rreth të arriturave, shkencës, është mirë. Për shembull, shka bëj unë me fëmijët e mi? Fëmijët e mi, djali i madh e ka emrin Arvanit. Kur është bo tash me dit, i kom thanë, nëse të dikush, pse e ki emrin Arvanit, a dish? Jo. Ta kom lanë Arvanit me të kallzu që Arvanitasit janë shqiptarë. Edhe nëse në herë lypët me luftu, ti duhesh me shku. Vajzës ja kom lanë emrin Janina. Edhe asaj ja kom lanë të njëjtin mesazh. Fëmijët e mi janë të obligur që i mrenda mujit mi pa tre filma shqiptarë. Edhe kanë më marrë rrëfy ngjarjen, se shka kanë kuptu. Mjaft e kanë, veç që tonë në t'i përcjellin për çështje kombëtare të sotit, mjafton për ta, mas mi ngarku me, se o qysh mi kanë natë ngarku, në shumë të ri, jo veç una, po kupton, tash, këtë gjenerata e jemi kanë qështu të ngarku, nuk është veç unë që i kom bo këto, kjo është, unë jam një nër 1000, po kupton, tash ti gjeneratët këto 14 vjeçarë kanë një jetë tjetër, një kulturë tjetër, një sistem tjetër. Po, familjarët e tyre duhet pak me angazhu, duhet me tregu që o, kjo tokë është lanë me gjak. Është lanë me gjak. Mu më bjen me shku për përvjetore, për ditë. E pa shoh të fili farë roste, a vetëm. Po mora, po është për një prind, mos me thanë, mos me majtë bile në mujt, një herë një orë bre mi tregu për luftën. Një orë mi tregu për luftën. Unë kom do shok ma të ri. Pasha Zotën, si të hisla poshtë Zotën një lafin e luftën. A, bre, nëse, a, e, kjo është merë. Nuk bën kështu, duhet, tash është sistem tjetër, po vija kombëtare duhet më rujt, bre, duhet, se është gjithçka me mund, bre, me gjak. A, kupton, me, nuk e di, inshallah, ky mesazh jemi së do pak i nxit. edhe të rinjtë. Edhe shkolla, diskutimet, studimet, arritjet në shkencë, këto sa të mujnë. Po, diku me një xhep të vogël, shtin pak histori të vendit tonë se, se kisha shtin.